Virtuozi violoncelit Florin Gjafaj bashkë me Ana Gokel në violin dhe Pjeh Iv Hodik në piano luajtën trio në teatrin Petro Marko në Vlorë. Artdashësit e muzikës klasike shijuan tingujt e muzikës franceze. Një koncert shumë i bukur, e dëgjova me shumë interes dhe shumë kënaqësi. Një kryevepër, sepse ishte një artist virtuos, aq më tepër për Florentin që është edhe vlonjat, jam shumë e kënaqur, ka shumë nevojë Vlora, sepse qytetaria është mësuar me veprat e artit, aq më tepër edhe për klasike që i kanë munguar këto vite qytetit, edhe në një këtë teatr të rikonstruktuar, dihet mirë edhe muzika e dhomës, edhe muzika klasike. Një publik i ngrohtë në një teatr fantastik vlerësojnë artistët në fund të koncertit. Jam shumë e lumtur që ndodhem në këtë vend të bukur. Jam shumë e kënaqur që ndam këtë repertor shumë specifik të muzikës franceze, që e dua shumë dhe shpresoj që edhe ata ta kenë shijuar. Jam e emocionuar të ndjeje kaq shumë ngrohtësi nga publiku. Yes, first time for me. I enjoyed a lot this. Hera e parë që vi, shumë bukur edhe qyteti. Mundëm të shihonim edhe detin sot. Publiku i mrekullueshëm. Ka pasur 3-4 vjet që përpara pandemisë që nuk kisha luajtur, edhe e kam gjithmonë jo vetëm kënaqësi, po ndjej edhe detyrim të vi her pas here në qytetin e Vlorës, jo vetëm duke luajtur vet, po edhe duke sjell kolegët më me vlera që unë mendoj që luaj me tanë në skenat evropiane. Tre muzikantët luajtën pjesë të kompozitorëve të njohur francez Ravel, Ford dhe Leque. Koncerti u mbajt nën kujdesin e ambasadës me rastin e javës së kulturës franceze në Shqipëri.